Një video skandaloze po qarkullon në rrjetet sociale ku kryetari i bashkisë së Kuksit, Safet Gjici, është filmuar duke kryer akte seksuale në zyrën e tij në bashkinë e Kuksit. Video mban datën 6/6/2023 dhe rezulton të jetë filmuar vetëm pak ditë pas marrjes së mandatit të dytë nga ana e Gjicit. Tashmë pritet reagimi i kryeministrit për shkarkimin e kryebashkiakut të Kuksit, ndërkohë mësohet se në orat 13 SPA ka nisur hetime duke regjistruar kryesisht procedimin penal. Më 14 maj 2023, Safet Gjici mori mandatin e dytë në krye të bashkisë së Kuksit.